Këtë e përdoqen, pra si që cekë e bërë për 6 vitët e shëvalet, pra shpire, a duhet të agjeron 6 vitët e shëvalet, a kemi obligim? Ato 6 vitët e shëvalet, dhe zërë nuk janë obligim, si kur ditët e Ramazanit, por është mirësi, agjerohen vullnetar, dhe me ato dëshmon, ai që ka mundësi i agjeron, i agjeron me ato dëshmon se ai ka qenë i knaqur me Ramazanin dhe vazhdon të agjeron 6 vitë, i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush agjëron Ramazanin dhe ja bashkangjet 6 ditë në Sheval, ato nuk është e thonë rreshtas me agjëru, po që se ka mundësi rreshtas me, po nëse jo gjatë muajit edhe me ndarje, po në muajt e Shevalit i agjëron 6 ditë, ato janë për shpërblim dhe për kënaqësi të Allahut xhelal, ndërsa nuk janë obligim. Nëse nuk agjëron, nuk janë obligim.